Universitetin e Gjirokastrës vijon proces i regjistrimit për vitin e parë në ciklin bachelor. Mes programeve ku të rinjt kanë aplikuar dhe kanë rezultuar fitues, ata po vendosin se në cilin drejtim do të vijojnë studimet e larta. Kam zgjedhur degën e turizmit në Universitetin e Qerem Çabit dhe qytetit Gjirokastër. Më dollën dhe disa degë të tjera në Tiran, po ashtu edhe në Gjirokastër, por vendosa të vazhdoj turizmin në qytetin tim. Kam ardhur sot të regjistroj motrën, ka zgjedhur të studoj përndimës ekonomike pranë Universitetit e Qerem Çabit në Gjirokastër. Pa përfunduar ende faza e dytë e regjistrimit, burime nga rektorati bëjnë të ditur se janë mbi 100 të rinj që janë bërë pjesë e Universitetit e Qerem Çabej. Me një ecuri të tillë, sipas zëvendës rektorit Jahucanaj, pritet që prurjet për vitin e ri akademik të jenë më të larta krahasuar me vitin e kaluar. Në këtë fazë që ne po flasim, janë fituesit po sposojmë gradualisht në bazë të mesatares, deri te sa zorohen plotësisht të gjithë aplikuesit. Deri në fazën e dytë të raundit të parë, nga 7 tila, aktualisht janë regjistruar mbi 100 student, një shifër kjo që e krahasuar me vitin e kaluar përket aty mbi rreth 13-15% më shumë në njëjtën fazë të vitit të kaluar, gjë që na bën optimist se regjistrimet e reja në bachelor për këtë vit pritet të jenë rreth 100 ose 150 student më shumë nga viti i kaluar. Raundi i parë i regjistrimeve është i ndarë në 7 faza dhe vijon deri në datën 11 shtator.